mirë. Unë jam arkitekt që komponu, dhe më thonë arkitekt i rrugve që komponu në Angli, Suedi, Austri, komponu edhe në Bos, komponu edhe në Vajvodin, komponu në shumë shtete, dhe më thonë të më ka thirë komuna për Prishtinës, dhe më thonë për Parim Roma, për me bo arkitekturën e rrugve qysh me pas, dhe më thonë, ma letë, qysh me pas, ma letë, komplekta qytetor që dhe më thonë, tjerët ku qkojnë alena, abdim me pas kujdes që edhe këto kënina, dhe shaj, ta është na këtë rrugë, hajde, urna, hajde, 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 kejtë të kjerë, që pishiri të shku alenaj, ta është, unë e kumenua që këto kjerë morë të venaj, abdim dhe më thonë, që që kështë, që? Dhe më thonë, që të shku alenaj, ta është këmë venaj, abdim dhe më thonë, edhe kë, ta është, që me bo, ato alenaj, që të shku alenaj, ta është, ato kanë morë të venaj, abdim dhe më thonë, dhe me shkira me ndruhe, Të që orë jenë të orë njëna edhe ato njëna tash. A të kanë morë njëna, këtë kanë morë dhe njëna. Unë e kumenuë edhe të rrëtha të të orë mi madhë, dhe më thonë me shkuë, dhe më thonë rrëthi porë. Mu të cilë është kjerët e borda. Apo këpëtonë, pëse kjerët e borda? Se kjerët e borda, këllë e vëzit jenë ma të qetë njërë, të këpëtonë. Por në kumenuë, dhe më thonë, a e rrëthi atje që është, kejtë për masë atje, veç kjerët e kuqe. Dhe më thonë kjerët e kuqe. Kurse të muharën fejza, kumenu për kjerët palo. Po, Do më thonë, a të kjerë të lome, s'ka nevoj miro, këna me vluku për kjerë të lome, a të vishë për kjerë palo. Se la është të bom kjerë të lome palo, kështë që ato që palo në të kalojnë aniraj. Na këna menu edhe të rethin këtë të fërshkësova, me bo katërore rethin, po, se për kam probleme për me hi të rethi. A për pëtonë, do më thonë, ku të bo në katërore, krejt rrëth, thunë Prishtin, kanë mu bo katërore, asë një rrasë këmë e konë rreth. Kira me po katëror që me pas ma leta, përden, se që këtë katërori, që këtë ti që të dhe më thonë, kjerë e ko ma, a përden, ma ka laj me hi, a përden, për dhe ka të hin, a përden, në katëror, ko mund si dhe më thonë me dole dhe pak me valdrua, a përden, se myra që është hin, a përden, ose myra që është del, për musila të përfërshkot, ta e që këna me po, këna, unë shdo rreth të Kosovë që është, kalëzu, këna mi bo komplet katërore që me pas ma ka laj edhe me hi. Po tash, Komenu edhe për semafora, po, semaforat nuk kanë me pos mo gjyren jeshile për munis. Semaforat ka me konë vesh me dy gjyra, do me thonë, kuq edhe bardh. E kuqa ka me konë për femna, e borda ka me konë për meshkuj. Apo do që s'kena nevoj hesh, do me thonë, rezet gjyra e kuqe, hesin meshkut, vesh meshkut, vesh meshkut, vesh meshkut. Apo dhe gjyre qapo në imir, në rezet gjyra e bardh, kanë me shku vesh femnat. Apo do që mështë me pos problem, për ashtu Se kur po nisën ka një herë në semafor, edhe një moshën dhe një femën, deshja po bëhet çatë, pse po bëhet çatë? Se kjo femna bukur, kjo moshën pengut, kjo moshën ka pengut, tuk peshe këto, apë din? Edhe pa t'ja rrasë atina, ta, që për jode? I bëj dy gjyra të semaforit, të kuqe dhe bardhë, rezet e bardha, hesi veç femnat. Femna nuk e ngus, mërët me kona njohë, shtu, për jo. Kurse, kur rezet shkojnë veç meshkujt, do më thonë, kjo është Prishtina, a i mirë qabone, do më thonë, kjo këmë konë, ploni jonë urban për Prishtinë edhe besej që qytetarët kanë mundo shumë kënaqur. Po na, kena menue edhe për pleqë, dhe më dhëmë ta që vëzit i pleqët. Mja o bo një rrugë specialisht për tyre qyre për bicikil, a përden, se gjuna, penzionera porës kanë kur gjopë. Edhe me kena menu edhe për njerë që nërvanë për ta që vëzit i shpejt. Dhe më dhëmë, na me përparim rome, kryetone, kremune, se kena menue, prej orës 12, dhe në ora një gjysë, krejt rrugët e Prishtinës me konë. Për mangupa, për këta që nërvëz, edhe për këta që kanë që mu livdu për a femna që e shlajfit të vëzitur shpejt. Kretë rrugë të Prishtinës prej orës 12, dhe një gjysë kanë me kontë lira, që me mujtë me, qërthojnë, me mujtë ata me pos kone vetë dhe me vëzitë, sa ma shpejt. Do më dhëmë komuna e Prishtinës, me përparim romën, me mu si arkitekt i komplet Prishtinës, vese që kena me bo më shmiren. Do më thonë njerë pëmenu në veç për Kjerë e tash këna me menua dhe për ata pjesin, për bicikla, për të la këna me menua. Kështu që prënëncimi jam për Prishtinë, kjo ishte, në ditë të vijim, do të flasë mi pra. Faleminderit shumë.